Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Konsumojeni këto ushqim që të mos prekeni nga viruset, Blerina Bombaj na tregon sekretin. Dietologja e njohur Blerina Bombaj ishte ftuar në një emision nga ku ka dhënë dhe disa këshilla rreth ushqimeve që duhen konsumuar për të rritur imunitetin në këtë periudhë ku kemi frikë nga viruset që po qarkullojnë. Blerina sugjeroi konsumin e 5 vakteve në ditë, duke vënë theksin tek marrja e vitaminës C përmes agrumeve dhe specit të kuq, konsumin e erzave, propolisit dhe të hudhrës, që si pas saj është antibiotiku më i mirë natural që lufton në maksimum të gjitha viruset. Për të qenë korrekt, nuk mund të themi se janë shëruar njerëzit nga koronavirusi se kanë ngrënë hudhër, por se i marrin këto ushqime që mbrojnë shëndetin dhe sistemin imunitar, nuk bëjmë asgjë të keqe, thandër të tjera ajo. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.